8 persona janë shoqëruar në policinë e Shkodrës lidhur me plagosin e adoleshentit afgan, ngjarje ndodhur pas drekën e së shtunës në Malci të Madhe. 4 shtetasit nga Afganistani që po ulltonin ilegalisht drejt kufirit të Gjelbërt për të kaluar në Maltëzi, janë sulmuar nga një grup persona shqiptar në afërsitë të shinave të trenit në fshatin Ferm. Nga ky konflikt mbeti plagosur 17 vjeçari me inicialet AZ, i cili ka marrë një plumb në këmbë. Ai mori mjekim në spitalin rajonal të Shkodrës dhe ndodhet jashtë rreziku për jetën, ndërsa 3 shtetasit e tjerë që ulltonin me të u shoqëruan në polici ku morën në pyetje lidhur me këtë ngjarje. Për shkak të faktit se ata nuk flisnin anglisht, komunikimi ka qenë tetë i vështirë dhe vetëm pas zhjetjes së një përkthyesi grupi hetimor ka mundur të marrë dëshminë e tyre ku kanë theksuar se janë sulmuar nga një grup shqiptarësh. I ministër drejt Malit të Zi dhe më pas me destinacion një nga vendet e Bashkimit Evropian, duke qenë se nuk dinim rrugën, ultimin e është marrë përsipër nga një grup shqiptarësh kanë deklaruar ato. Por mungesa komunikimit të rregullt mes tyre lidhur mbi pagesën, duke se është bërë burim konflikti që ka sjellë më pas sulmin. Personat e shoqëruar sipas policisë kanë dieni për ngjarjen dhe po bëhet marrja në pyetje e tyre. Kalimet ilegale nga Shqipëria drejt Malit të Zi përmes kufirit të Gjelbërt apo ujrave të liçenit të Shkodrës është një fenomen shqetësues i viteve të fundit. Pagesa për të tilla kalime varion nga 2 deri në 3000 euro dhe me gjithë goditjet e herpasershme të policisë, sërish trafikantët nuk ndalen në dhënien ndihmë kundrejt përfitimit ndaj shtetasve të vendeve të treta.